Ermir Dizdari lindi më 26 prill të vitit 1923 në qytetin e Shijakut, qytet ku dhe mbaroi shkollën 7 vjeçare. Me një dhunti dhe dëshirë për artin që në vogli, ai u aktivizua si këngëtar apo edhe aktor në veprimtari të ndryshme jashtëshkollore. Siç duket, këto dhunti bën që ai të marrë pjesë dhe të fitoj konkursin e pranimit në Liceun Artistik Jordan Misja Tiranë, në degën e muzikës, të cilën ai e mbaroi në vitin 1961. Në periudhën e viteve 1962-1966, studion në Konservatorin Shtetëror të Tiranës, sot Universiteti i Arteve, në degën e dirigjimit koral, me profesor Milto Vako. Në këto vite, krahas mësimeve në konservator, ai drejton shumë veprimtari muzikore të Pallatit të Pionierëve në Tiranë, ku veçojmë drejtimin e festivalit të parë dhe të dytë të këngës për fëmijë dhe pionier, tetor 1964 dhe maj 1966. I mafi pallatit pionierëve e ekzekuton këngën Ne jemi pranverë që solli. Në vitin 1966 emërohet shef muzike dhe dirigjent në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu, ku pa humbur kohë drejton dhe udhëheq mjaft aktivitete të rëndësishme, si festivalin e tretë të këngës në Durrës, opera mbitë Skënderbeut, koncertin e bandës muzikore në takimin e tretë kombëtar në Elbasan, si dhe ansamblin popullor Dursi, pjesëmarrës në festivalin folklorik kombëtar në Gjirokastër në vitin 1968. Në vitin 1970-1971, ndjek specializimin si dirigjent për orkestër simfonike në Teatrin e Operas dhe Baletit, në udhëheqjen e dirigjentit Rifat Teqa, artisti popullit, ku mbron diplomën me orkestrën simfonike në Pokë të Sken me koncertin me vepra simfonike dhe romanca e arje vokale të kënduara nga artistët e popullit Nina Mula e Ramiz Kovaçi. Pas kthimit nga Tirana, emërohet në drejtori shkollës së sapo hapur 12 vjeçare të muzikës, Mujo Ulqinaku, e cila duke qenë se ishte një shkollë e re, Ermiri do të kishte një merit të veçantë në zbërthimin e programeve në klasa, caktimin e lëndëve të reja për çdo vit, orientimin për mësuesit e rinj që duheshin marr, hapjen e degëve të reja për flaut, fagot, oboe, viol, korno e tjerë. I rëndësishëm është krijimi i orkestrës simfonike të shkollës, vetëm me nxënës dhe mësues të saj, që përveç koncerteve të ndryshme që dha, mori pjesë në takimet kombëtare mes shkollave të muzikës në Durrës, si dhe në skenën e Akademisë së Arteve në Tiranë, ku luajt simfonia në re major e Josef Haydnit, e cila ka rreshtim të orkestrës simfonike. Dhe po në këtë periudhë, Ermiri është edhe dirigjenti ansamblit artistik të Pallatit Kulturës Durrës. Ansambl
me të cilin merr pjesë në takimin kombëtar të ansambleve artistike të pallateve të kulturës, zhvilluar në pallatin e sportit Puntori, sot Ramazan Njala, Durrës. Dirigjenti i orkestrës së teatrit të varietes, ose si shnjej masivisht, Estrada Profesioniste e Durrësit, në disa premiera të saj. Rikthehet si dirigjent i Orkestrës Simfonike të Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu në disa aktivitete të rëndësishme në Durrës, por edhe në skenën e teatrit të operas dhe baletit në Tiranë. Brenda këtij formacioni, Ermiri krijoi edhe Orkestrën e Harqeve, e cila nisi të zhvillonte koncerte të pavarura nga formacioni simfonik, ku përmendim aktivitetin Hendja Muzikore apo turnete ndryshme në qytetet e Shkodrës, Tiranës, Elbasanit, Korçës edhe Vlorës. Përmendim këtu koncertin e 8 të rinis në skenën e teatrit të operas dhe baletit në vitin 1982, koncertin për kongresin e 9 të gruas dhe në skenën e teatrit veror të Durrësit në vitin 1983, si edhe festivalin kombëtar të ansambleve artistike amatore zhvilluar në Pallatin e Sportit Durrës në vitin 1984. Në vitin 1986, emrohet specialisti i muzikës në Drejtorinë e Artit në Ministrinë e Kulturës. Udhëheq dhe dirigjon Festivalin e Interpretuesve të vitit 1986 në Radio Televizionin Shqiptar. Por në këtë kohë, caktohet antari Komisionit Qendror të Organizimit të Koncertit të 100 vjetorit të Shkollës së Parë Shqipe në Korçë, 75 vjetorit të Pavarësisë në Vlorë 1987, si dhe i disa koncerteve me Orkestrën e Teatrit të Operas dhe Baletit, Radio Televizionit Shqiptar dhe Institutit të Lartë të Arteve, ku përveç veprave orkestrale në programet e tyre, shoqëroheshin dhe nga instrumentistë të njohur, si Muharrem Denisi dhe Renato Ripo në violoncel, Anton Berovski në violin dhe Arjan Paço në viol, Pandush Gjezi në violin dhe Gjergj Antoniu në violoncel, Vangjush Papadimitri në violin dhe Eduard Malolli në flaut. Në vitin 1991, emrohet drejtor i ansamblit shtetëror të këngëve dhe valleve popullore, ku përveç shumë koncerteve, ai përgatit disa premiera të recitaleve, si ai i mjeshtrit Kastriot Tusha dhe Vasil Marku, si dhe takimin e grupeve popullore nga hapësira muzikore mbar shqiptare. Dhe më pas, caktohet drejtor i qendrës kombëtare të veprimtarive folklorike, kohë në të cilën gjen hapësirë për të drejtuar operan La Serva Padrona të Pergolesit, si dhe disa veprimtari të rëndësishme,
Më pas, drejton artistikisht dy festivale folklorike kombëtare të Gjirokastrës, ato të vitit 2000 edhe 2004, si dhe disa festivale folklorike kombëtare të polifonisë në Vlorë, a i sazeve në Korçë, a i rapsodve në Lezhë dhe i këngës qytetare në Elbasan. Përveç veprimtarive të drejtuara, Ermiri merr pjesë në shumë veprimtari të tjera muzikore, në organizim apo juri, në Shqipëri, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, edhe në Maltëzi, ku në krye të ansambleve të ndryshme folklorike, ai pati një kontribut rëndësishëm në njohjen dhe evidentimin e trashëgimisë sonë në shumë shtetet e Europës, nëpërmjet takimeve apo festivaleve folklorike në Itali, Greqi, Egjipt, Turqi, Spanjë, Zvicër e tjerë. Vite 2013-2019 e gjejnë Ermirin drejtor të Klubit të Artit dhe Kulturës Sigal, Durrës, duke drejtuar dhe udhëhequr veprimtari të letërsisë, muzikës, artit figurativ, si dhe orkestrën e harqeve Sigal Unika, orkestër të cilën vazhdon edhe sot ta drejtoj duke dhënë koncerte në Tiranë, Durrës, Shkodër, Korçë, Elbasan, Sarandë, Butrint, Valbonë, Ulqinë, Prishtinë e tjerë. Që prej vitit 1986 dhe sot, vazhdon të jetë pedagog i jashtëm në Universitetin e Arteve në Tiranë. Autori 5 monografive, Festivali Folklorik Kombëtar Gjirokastër 2000, Struga e 30 festivaleve, Enver Mara Jeta dhe Veprimtaria, Revista e Folklorit Burimor Shqiptar, Drenas, 2002, 2006, 2010, 2014 dhe Historiku i saj, si dhe Festivali Folklorik Kombëtar Gjirokastër 2004. Për kontributin e tij të jashtëzakonshëm, ai është nderuar me shumë certifikata mirënjohje, diploma dhe fleta nderi. Mban titullin Mirënjohja e Qytetit dhe Nderi i Qytetit, akorduar nga Bashkia Durrës, si dhe Nderi i Qytetit nga Bashkia Gjirokastër. Dekoruar nga Presidenti i Republikës me urdhrin Naim Frashëri klasit të tretë, të dytë, të parë, si dhe Naim Frashëri i artë. Në vitin 2013 merr titullin e lartë Mjeshtër i Madh.